knaq. Shumë dhejme në mu. Po më duke që kjo është punë më mirë. Punë të mbarë me edhe në ruqi. O, mbarë pas mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Oj, pas ke sakatu. A mujtët me në gjetë. Hej, kemi sakatu. Hej, lonë. Jo, jo, a mujtët me në gjetë. Hej, hej, mirë. Jo. Mirë, mirë. Jo, ha pëllone, që shpo kaloni? Po, e pëllonëm ka pak që shjo. Që shmo s'ma lonë. Dime në verë puna. Po, punë. Punë duhet me punu. Si do mos tashti duhet me grabit të pëmë, se është koha e mire. Edhe duhet pak më gutë me kitë, sepse ka njës edhe me punu. Po, po gutëm i sa më shumë ta hekim. Koha ka marë mirë për krasitje? Po, është shumë e mire, për shtashme është për krasitje. E qka e nështë të sënë di që ti kultivën lojët ndryshme të pëmëve? Po, këta janë kumlët. Është viti i treti kumlës. E lëshie që vjetë e kemi lënë pak ma shumë. Duhet të murë lu edhe kjo. Po, duhet në treja? Mire. Po, është kumlë tre vjeqare. Këshire si ka njësë me punu, duhet më kitë më tërë, po gati jemi në përfundim. Kur të qëtë këta sytë, atë i bjenë që e ka njësë me punu? Po. Pas ka shumë, dhe? Dhe punu. A që shtë mushët krejta? Mushët plët kumëll, është një sorte shumë e reje, shumë e mire, edhe pagunë, dhe më tërë. Qëfar lojë është? Kjo është, na i thëjmë, rave që i thëjmë president që kemi bli këto, për ndryshe pink, i thëjmë gjuhë anglese. Pink. Po. Loj i kumbullës pink. Është shumë kumullë e mire, del ma e vonja për kretëve, dhe më thonë. Kjo në fund del. Sështë si kur këta sorte qire që i dalin herët, piqen herët, dhe më thonë, prej fundit që i shorit, kurik. Kretë i kemi dhujet kënina që, jon, që piqen rallë, jon, diku 7 sorte jonë. Por rendiment shumë, shumë është i mirë. Kjo është tashti ka dalë që 3-4 vite, nuk ka pas ma për para. Është e pari mirë. E tashtë të krasitja. Po. Tja pas ke fillu veç, këto janë kretë reja, a duhet shumë i... Këta duhet mirelu tashti, se tashti e japim formën, po të kumë la është problemi që mollës mund është mi e bo, na i them kurorën, e kumëllës nuk bon midisin mi e hek. Midisi të në herë, rrin, do me thonë, ajo si barektari vetë, që e manë. Nuk duhet pasrohet shumë, po tashti pse është viti i tretë, duhet me pastru mi adhon një formë të mire se edhe gjina me ek do të bën kumllat më e bën kjo. Kjo është tepër e madhe. Edhe deg nuk mundet me përballon dorasat më. Nuk e përballojnë, po se viti i tretë është nuk përballon ushim ka se kemi edhe plenë këtu natyral që kemi prodhu, më thon. Ple shtallave. Do të thotë kjo është për ple i lëbëve. Po. Edhe është i është po. Shumë po. i është mirë këto. Ple kemi nuk kemi si deri sot. Nuk kemi qita. Do më thonë, se kumblat mira, përveç rrushit, në adhetë edhe kumblat mira, 100% bio, a? Kumbla. A të shohem të ashtë për e krasit? Po, po. Që shemë në këtu, vjetë na që i kemi lanë, do më thonë, pipa të reje, këta janë konë vjetë që janë rritë. Që ku konë, do më thonë, e këput në vjetë, kjo u mush. E këta që i kanë metë, që janë rritë, që re si mushën, do më thonë, këtu është plot kumbull. E tashti kjo ka i mrenda. Na duhet këto me krestit. Do më në degë të këtuj në kamrena, po, ka kurora e mollës. Vesh sa do qëfë të hape, me pëshe, edhe kjo këputëm. E luem të nere, si do më stashti, pëse është mu i shkurt, mu konë ka marë si mu në edhe ma afer, po diku njësëm ti në duhet mu konë, do më thënë, kumla ma largë degës, që thot dikush se e pashë edhe një në misionet e ju e nëjna, shumë afer pëprin, ajo e bon kancerin e ti. Edhe të kumla, pare se me njësh me ju të regu, kumla e ka shumë është e ndishme qofse, kur vjelje e kumlës bëhet. Nëse në jetë një kumëll ose di kumëll ku ka kumla ti, me hek është e kerne, ajo e ngjita të ti, edhe e formon kancerin e dëmton trupin. Pre e ti zgjenot, është i formë kanceri i pëmës. Edhe kur krim na, du me thonë, bashkë me djalin him ose me shoqen vim, e shkundi me një shtagë, kryesore ajo mos me met gjatë dimnit edhe kret mikrobe që ka existojnë jo në ti. Në të kumëll ati, se kumëllaj mamë se është e omëll, kret mikrobe jo në ti. Qofë se në jo, zbesoj që mundë me gjithë, qofë se gjemë diçka, ju të reguaj e njëna se qka po bona jo. E që to me dinë tash? E tash të këtu, do me thonë kjo është që ju kun e mushën e vjetërit, tash të e shkurtojmë. Ruje bas pak. Se kjo do të në mushët meve tashti për vitin qeter. Këtu që i kemi lënë vjetë, kjo është plot kumbull. Këta e lashtë voglën, se këtu sa ma afer degës që është kumbla, është shumë ma e pjekne, e mirë rritët, se sa këtu qëfse, këto kreti kemi tashti me lullë. Qëfse e lillë, do me thonë këtu, e lojmë,
Kjo është gjatësia e madhe, edhe kur në mushet me kumbull, kjo rëndohet edhe thetë. Edhe e prejmë, dhe me thonë, kemi këtu nomin, dhe me thonë, që se zdo sy këtu i ka diku deri 7-8 luli. Edhe kjo është anë e mrenshme, dhe me thonë, këto e pasrejmë. Këne i kemi dy, janë diagonale dyjet, kjo prejhet, edhe e lojmë, dhe me thonë, këtë pjesë kënena, edhe kjo mos në pengon shkaku i traktorit, kur punohet këne, shkurtohet. Këtu, kjo është kësi vjetë, dhe me thonë, prej qëtuit, që e vjemi e këput me që është, kjo është tërpë, kësi vjetë, kjo, kretë këta i lidhë, kemi ju të regu edhe në përpem 10-300 tashtë plota, që i mushët plotë. Që është e mullë kjo e vogla që është këtu, edhe këtë. Kjo u tha kënena, kjo nuk u tha. Kjo do t'jetë të në herë, për çdo vit do t'ketë rendimin. Do t'bën kumull. Edhe këtu tash, pse po ikim me këto, e prejmë këtë kumull. Këtë rem këtu. Kjo është shumë ullët, shka ku kur kalon, do me thonë, me stërpikje levrim, edhe këpusim. Edhe kjo është që ku pipiri, edhe këpusim këta këtu. Kjo vazhdo në njëllë, e këpusim për fundi e saj nëse nuk në qetë. Kur bëhet gjatë verës, mune me bëllë, krasitjen e verës, këtu në qesin pipët e reja edhe i shkurtojmë, ata i hekim, do me thonë. Do, verës ka mundësi u bëhë krasitje? Edhe verës krasitje bëhet, për me pështu mos me bëhë kështu rem. Edhe e lesojmë punën. Qeshe më këtu. Do, krasitja verës është për me u kujdes për krasitjen e dinit. Krasitja verës, do me thonë, se kreç ka dalin këtu pipët e reja, në qofë se nuk e krasitin verës. Ata thiren lëng pirsa pipët e reja që ku jenë këtu. Ata të në kohën thithin, do me thonë, langën e kumëllës, në vend se me shku në kumëll, murita jo, ata e thithin, do me thonë, langë pirë se në fletë e shku. Edhe nuk ka, do me thonë, diçka që pagu. Vesh në shkurto. Tash kjo është në regula dhe këtu kemi... Jo, kjo do me thonë, këne në zgatët, këtu e kemi njërem, kjo në shku në qetërë, e këpusim këtu, kjo është të shku drejt, kjo mrenda, e lujmë pak hapsiren, edhe këtu e këpusim. Këmina të nërë e lëmë, do me thonë, të nërë e lëmë pipin që i del jashtë. Se a e s'gjanohet, që ose donë. Që është e mund, këtu është një pip, këtu e shkurtojmë, ki në jetë jashtë. Edhe këtu, do me thonë, u kri me këtë pëmpë që edhe kjo është, këtu përfundohet. Po të shohë që pak si pjertas po i bënë. Pak pjertas shka ku tashti, kur nisë që nisë me punu vegetacioni, do me thonë, kur nisë pëmë me punu, qesin langë, edhe ajo nuk rinë ati që të bëhet edhe nëzirë, po këtu rëshqetë të zishko, nëshqetë. E që tu kënë që ta që po e marrin langën e... E që e ku e patë më abetin, dhe me thonë, këta janë langë pirësa. Të kishim pas na me shkurtu, dhe me thonë, verës me je këta, që këtu që qesin, këta këqire sa u rritë, këtë ja ka marrë langën ushqimin e kumëllës. Ata gjatë verës, po pse, është viti të reti pëmës, po kun të pëmë të vjetër shumë ma mirë pastrohen, edhe rezatim djedhe i rukë mas shumë të kumbla, duhet më kone zeze, edhe e ka një njërë dhe vjetër si të bardhen pak në toadin, edhe ati është një, që shme thonë, një metode e vjeljes. Une e përdore, seft e kurvim, edhe thmija, edhe une, një kumbl të kelbë, në tambl që e bëgjojmë, i lim durt, edhe të në ditën t'i mundesh me vjelë pa i la durë, dhe më thonë, që se vjelësh, cilën kumbëll që t'a kapish, ajo nuk len shenjë. A ki pa kuronsh, dhe më thonë, në ndrejes, e ka atë ngjyrën e vetë si të mjegull, ose është e bukë. Qka t'a prek ish me dorë, ose e shkaravit pak në përgajbe, ajo do këtë si me shkaravit, me shenjë e shenjë. Edhe ti ish një qeshe mullë, edhe të kjo t'ashti, këtu kemi dy. Për me elon, me zgjenu të ashtë i ka kumla, që i thash, kjo është stupi, kjo më bajtë si i pëmës. Kinë mi disë. Po na e shkurtojmë këtu sa me pas, bolë është lërgësia e pëmëve, po këto e shkurtojmë të ashtë i, edhe këto. E të ashtë i shkojmë të kjo, në më thonë, edhe këta e kemi këtu që na zgjenuot, e prejmë, sa mos me në pengu kënina për punë, edhe sikur këto që i thamë, në më thonë kryim. Stubi këtu që është në bajtë si të i pëmës, e prejmë edhe, do me thonë, e lojmë diku sa muna me marë pëmën. Kjo, kësi vjetë do të bënë, kjo është shtirpë. Ta në verën e gatë, kjo është shtirpë, do me thonë që i mushët për modë sikur që kjo këtu që është plot me lulli. Edhe këni në shkojmë ka kjo anë këtu. Këtu i kemi dy të mire, mos me lonë këto këtu e ekim, edhe kjo për në vjenë zgjenuot, atëre e këpusim kretë. Knena,
do me thonë tash jem dy, në diagonale, për me lonë maral, për mos me pengu, shkojmë me këto. Edhe kësaj ne e lojmë, do me thonë, që e vjetë ku e kemi këfut, është plot lulli, ka do me thonë, pagun kësi vjetë kumëll qëtë. Kjo është e reje, do me thonë, vetëm e lojmë shkurt, edhe kjo, muna me bose nuk thjetë, e lejmë kaqë. Këtu është një disi kësajnë. Ta është këtu nuk në duon këta, se është shumë gjënsi e malë. Edhe këto e prejmë. Dhe beshtë, po, ta... jënë të ndjetë do për flia. Po, ta ja bojmë, do me thonë, gjatë verës që tu sigur duhet me ardhë që duhet me hekë lëngë pirësat e reja që i qëtë. Ajo, thiret, kitja verore. Këtu, po kemi prejtë të në herë qesin pipat e reja. Për mos me lonë si lëngë pirës me pi, do me thonë, lëngun e kumlës, ma mirë i hekim ata, edhe zhvillohet kumla, edhe e ka njës trupin që e formon, do me thonë, trumbullakt, si i thojmë edhe kurur. Ta shkëra me shku me po të kumbullat e vjetë, edhe këtu me shta përfundojmë këto, do me thonë, këta jënë zgjenu, jënë shku të anena, po hapën shumë, edhe e prejmë. Kjo në kamet poshtë pengesët të në herë është, i hekim, vetë e ka paguaja vetën, edhe këto e lëmë me shkurten, këta janë pipat që kanë lule, i lëmë ati mërënda, që këtu nuk kemi në me tonë, u tha, edhe kjo. Masi si bon dhe rinë 10 cm, mas 10 cm, veqof se i bon, kjo nuk ka rendiment, këtu edhe e shkurtojmë. Kjo është të i hapë, dhe me tonë, ka ona e kundërt, edhe këne në këtë pipilim. Edhe këtu, ki i mërëndë shmi hiqet, nuk e kemi asë njonin, dhe me tonë, diagonal njona me qetërin që i e pengon. Edhe këto, do me thonë, ka ona e jashtme, prejet, edhe e lojmë. E që kjo është një kumëll e kitne, do me thonë, e formune dhe shpakon të mdeje dhe që to, tani do me ta bo një pytje. Pre një kumëllës tre, tre vjeqare, që është sa degën e ka nërgu. Këve që to janë nërgu. Me thirën do pëmë ka tonë me mi krasit thiri, se që është ka për bëjkja. A kine përvoj me ne e konë? Na, une... A kine përvoj? Po, kam përvoj, sepse une jem konë me i fshatë, zdo me cek fshatin ku edhe te kush jem kanë. Kur i kita, aj deri sa unë shku, dhe me thonë me vënu kafe, me pi kafe, ka një langë me pi. Kur herdi, tha, o ko ke dushmoni pëmës, që ka pi bon pëmëve? Thësh, po kjo është, bashkë duhet me pastru, po qaq u, do me thonë, u pëndu që mi ka thonë ato fjallë gjatë verës më ka thirë, po thotë, kur nuk kom pas kësi mollë më të mire, do me thonë, edhe pema u zhenu, edhe mollët ma e ka pas, edhe kur që kënë këllë. Njëherë të tha, mi prishe pëmë, da? Po, njëherë më tha, prishe pëmë, tha, le, le e kretë, mos të kitë, mo iq, le e shtu. Po, mos anena verës më ka thirë, po thotë, shumë po vijen kështë, te për mirë jënë kënë kitë. Këtë këto që ka na i spjegove tash, besoj që mundesh me na i tregu te kumbullat e vjetra. Po, vjetra, sa vjeqare në të tjera? Po, shkoj. Këta janë viti 5 kësi vjetë, shumë kumbulla është e mire. Këtu i kemi diku në këtë plantacion, janë 860 copa. Në këta 860 copa, do me thonë, i kemi 7 lojet kumbullave. 7 lojet? Sortja e parë që i del, do me thonë, a është 25, 20-25 qeshur, kumëll që i kapër me hongër në dregë. Mas anena, mas dy jave del qeter kumëll, mos t'i cekit ashti me sortit, mos ju përmenë. Unë mësova datën kur marrë dherës, në 25 qeshur i... Burëm kur doni. Qet ashti jemi këtu të kumëlla, do me thonë, 8 vjeqare që kemi ardhë, edhe shije do, si e demonstru manena, që e ku është stubi, po këtu pse nuk kemi pas, do me thonë, kjo e rema poshtë, e kemi lonë edhe këto. Ja që ishtë lije, do me thonë, Viti par këtu prej u shku i dyti, i treti, i katërti, i pesti, i gjashti, edhe viti 7, do me thonë, kësi vjetë do qko në jo. Po, këshire tash këtu, na e kemi lonë këtë shtres, kjo është plot lulli, këtu jenë plot kumë, nuk kemi pengesë, ajo ka shku nëltë, ja përshojmë synët ku jonë, plot, edhe nuk ka këtu as pengesë e djedhet, as kur gjo, po, është edhe, do t'ju të regojmë ma vonë, stërpikjen që i kemi bërë. E, s'to t'isha me pytën e para se me shku të stërpikja. Pse bohen që shto bardhë, pse i lim me gëlqere? I lim me gëlqere, për para plesh që të eshin, do t'janë lepuri gjatë dimnit. Aha. Po, nuk ish puna e lepurit, ajo ndoshtë edhe nuk janë lepuri, po vetëm që ki trup, këtu,
edhe qëtë meter që e ka, du me thonë sa është trupi, lulen e vonon pranver rezatimi i djedit, e refuzon rezën e djedit në gjire e bardh, e vonon lulen 10 deri në 15 dit. Që është në favor të... Në favor, du me thonë, për mos më prish, po, mos me i dëmtu brima kur bëhet, se qesin erë, si du mos kësi vjetë, herët është kjo kovë, ma shkurti, 13-14 grad, po shuhet, edhe ka nis veç pema me punu. Vegetacioni nuk është ku me diçka, po vreja që punon, po këtu të këta unal, prej që jo bo stërpik e unal, do me thonë nuk punon. E shtu po shë që të ka nis me qitë lëndë? Kjo është... E vjetër? Jo, e, so është e vjetër, e reja është, këtu e qëtë livozhga e vetë që e ka, do me thonë ati atë langën e livozhgës, që e këpësru. E tash kina me i spërkat me diçka që kime atë regu pas pak. Po, ashko. Po besa e kom përzi valla, a? Valla, e kam dimon, edhe ato mirë. Po valla. Këtu na duhet me pas tashti edhe masken mbrojtëse, po masi është me gëlqere, nuk ka kemikalje, masi është me gëlqere, gëlqere është edhe dezinfektu si trupi, du më thonë, nuk ka hil me diçka që mundet me kry. Do thome, shka po është për kasim? Më keni, e, sërpikja tashti këtu, do me thonë që fse dona me i ly pëmët, vetëm trupin, këtu shkon në 5 kg gëlqere, shkon 10 kg kryp, shkon 250 gram sulfur në ato 5 kg, shkon 25 litra ujë që fse dona me ly me fërq, do me thonë me qip. Që fse dona me stërpik atëre, 10 kg kryp, 5 kg gëlqere, edhe 250 gram sulfur që përzihet me këto, qofse donë me stërpik me traktor, do me thonë me stërpikset madhe, atëre shkon, ki material shkon 100 litra ujë. A 25 litra qofse shkon me fërç vetëm trup. Edhe tash do të shini. A duhet çdo vit me i bo me... Çdo pranver qofse trupat jo, po kështu pëmët, pipat e reje duhet çdo pranver, sepse jam unal lullën. Është gëlqere e pastër, sulfuri, kripa në qesim, se kripa nuk e lagë shiu, do me thunë nuk e përson, kripa e shtrëngon. Gëlqere në shtrëngon, edhe shilet bjen edhe borë kur kadin, nuk... Po beso që mjafton që kërës. Që? Po është... Kjo, mi ju tregu të ashti drejten ajo, imron edhe disa smundje, diku deri në 6 smundje, i lufton smundjet cilat të përbohen gjatë kohës pranvere, si monilja, si këta, me këtë sërpike i nalëm. A mas kësajnë, a mas i dnis diku, a farsini do me thonë me qelë, sërpiket me ullet kuqe. Ta kështë janë nis me sërpika, më të pyto të shka. Po. A të nimaj? Po. Qështë se kapi këto, ne? Ja, që? A bazë nuk të komune për ditë ti këtu më më qitë këto. Ose po më lezëron. Vesh pak, me dënë sërë ose këmë kapë. A, kështu. Në e mirë. Tashti kemi pështu me këta maqina që i kemi me rrymë. Do më thonë, nuk ka si për para që si i shkojmë trupit. Do më thonë, kjo spërkatje bëhet për me evonu lullën? Për me evonu lullën. Se është rëndësishme për me evonu lullën? Sepse është pranvere e hershme, po edhe mos më kone e hershme të na. Jonë shpatinët këtu që janë shpatet, nuk ka mjegëll. Në për grupa që janë poshë qeshë si atje ka asfalti, do më thonë, mjegull është gjatë dimnit, këtu në mëngjes del didhi. Edhe kur del didhi, pema nisë me punu. Ja, që që ishe bonëm, dhe me thonë, kret e spërkatëm, këtu nuk në metë, dhe me thonë, kur gjohë,
Tashti këto, edhe duhet me stërpik temperaturën për 12-15 grade. Ma, shumë mos më pun temperatura më e ulë, sepse nuk teret edhe mundet ngrica pak natën në zonë, ngrica i dëmton synet e për. Këta du me thonë stërpikën temperaturë 12-15 grade. Tashti për më të pyti shkam. Ka një herë kur të blejmë kumbla, na qëllojnë do kumbla me mish. Po? Qysh pse vjen çaj mishi? Po na e kemi lënë, po tash mishi ju po thoni mish, na e kemi lënë tani era din se hajt kumbla nuk smuhet. Hajde se kumbla nuk kitet. Hajde se kumbla nuk stërpiket. Krejt duhet me stërpik. Krejt duhet me stërpik. Ato insektet që janë mrena din insektet sidomos gjatë stërpikjes tash, ti mas kësaj na që e stërpikim me ulje të kuqe, ulje kuqe tash kur nis veç me vegetacionin me punu, sini kur nis mu hap, ati hin mikrobi i kësaj, do me thonë i levoshgës që ka metë aty, hin mikrobi në lule, edhe e në lule u bo formimi. Se këta muna edhe gjatë lulzimit muna mi stërpik me ulje të kuqe, qofse në kazon vonesa, ndërsa të rushi jo. Të rushi jo. Edhe dardat nuk guxojnë mu stërpik, do me thonë, dardat stërpikën më herët. Se darda gjatë fërmimit e mledh, se e mledh lullën edhe në gjitet për frut, nuk hapët, do me thonë, teret darda e vogël, sa është ati teret bje. A është me rëndësishme për shumë më bësë përkatja para krasitjes, sa po së është rëndësishme jo? Së është rëndësishme që ka mune me krisje, mune me vënu, do me thonë, krasitjen, po krisëri na me pështu, mos me punu për e më stërpikët. Që si i kemi të bardhët, këta jënë krasitjet i e poshtë, jënë stërpik, këtu në kërmet edhe do pa krasitjen, po unë i kom stërpik. Për mi mbrojt, do me thonë, se shojmë atje diku që nuk janë stërpik, ne do të shini sinet më të mëhe. Shumë janë më të mëhe se kanë punu. Kjo muna me i tregu, do me thonë, që ku janë pas stërpik, ne nuk kanë me të kështu. Ata kanë rritë. Ata kanë njësë veç me punu. Kjo stërpik e i kanë atë. O, me nëzis për presë në ardhë verës e me i provu që të kumbla. O, bujrëm kur doni. Bujrëm, bujrëm. Me edin, unë nuk për të pengoj ma shumë, për të roj punë të mbarë, falenderi shumë për kohën, do shtë të kena pengu sot, po... Ja, nuk për besoj se është shumë rëndësishme për këtë ata që përnashoj me pa, se qysh shkon procesi i krasitjes e kumblave dhe për kaqës që do gjova për herë të parë unë pak të në këtë formë. Ja, kjo është shumë, Shish më të thonë. Herën tjetër. Ke haru, po talem baktit. Verës, kur vini me pa rendimentin e kumbullës qarë është. Me ardhë, verës me pa. Pa tjetër, se tashti mi ju thonë, ja kështu bon, po verës mune me pa se qish, që kjo ekip, në qëta pëm që i kemi ekip, mune me pa verës qish është të. Në qofë se emën i Zotit i ka thonë që i runë. Falem deri shumë. Na po mundohem i deri në punë, do me thonë, edhe stërpikin e kretë, po nuk kemi, do me thonë, mbrojtje prej breshrit, nuk kemi kur gjo, ajo është punë e Perëndis. Sigurisht. Na po shkojmë i vazhdoni. Mali Zot është ai i cili mbron. Definitivisht. Ju vazhdoni punën, na po shkojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ja, që është përshirë, kjo alë nisi me zbardhë vetën. Këta muna edhe majet mos mi stërpik nëltë, sepse nuk janë të kituna, edhe dhe me thonë i planifikojmë që ata do të hiqë. Shumë është e lehtë, nuk është diçka e rëndë, po të nënë rove që i thëjmë mundësh me fletë ratë, se është në mbrojtje.